Rikthehemi përsëri në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Studio Live nga Maxhoranca do kalojmë te opozita. Një ngjarje e rëndësishme ka ndodhur brenda kampit të opozitës javën e kaluar. Zoti Basha ka prezantuar programin, është folur shumë pak për shkak të situatave politike që kanë qenë gjatë kësaj jave, por do të rikthehemi përsëri. Kam dëftuar sekretarin për çështje ligjore nga Partia Demokratike, zotin Indrid Sefa, me cilin do flasim për isi që ka ky program, sidomos në aspektin ligjor dhe jo vetëm. Indrid, faleminderit, kënaqësi që të kam Studio Live. Faleminderit për ftesën, kënaqësi të jem në studion tuaj. Shumë çështje që lidhen me programin, do të ndalemi hapasapi, ndalemi te aspekti ligjor. Cilat janë risit që ka ky program? Ne kemi menduar që të japim një zgjidhje përfundimtare të gjithë problematikave të krijuara gjithë këto vite në drejtësi, në fushën e drejtësisë. Dhe më shqetësuese janë të gjitha vonesat që qytetarët shqiptar kanë në dyert e gjykatave dhe në çështjet në shqytimin e çështjeve gjyqësore. Ne mendojmë që kemi dhënë një zgjidhje të mirë dhe cilësore kësaj problematike të madhe, që do të thotë shkurtimi i kohës dhe i masës shumë gjatë të kohës të pritjes qytetarëve në dyert e gjykatave. Konkretisht ne kemi disa propozime që janë në nivel makro, sepse patjetër ne do bëjmë dhe tavolinën për propozimet e drejtësisë që do i shqyrtojmë me grupet e interesit, edhe normalisht do shqyrtojmë edhe më në detaje këto propozime, ka të bëjmë me faktin që ne si qeveri, ose më saktë qeveria Partisë Demokratike, do marrë përsipër heqjen e dorë nga të gjitha ankimet dhe rekurset për çështjet e pensioneve. Domthonjë çdo qytetar shqiptar që ka fituar gjyqin për çështje pensione, për njohjen e vjetërsisë në punë gjithë me radhë, në gjykatën e shkallës parë, po nuk do ketë apelim. Apelim jo, po dhe ato apelime dhe rekurse që janë bërë do të rihiqen nga qeveria. Një normë tjetër e tillë e ngjashme është edhe për marrëdhëniet e punës. Të gjithë qytetarët që kanë fituar marrëdhëniet e punës me shtetin shqiptar në shkallë parë dhe në apel, të gjitha rekurset do hiqen dorë. Nuk do bëhet më as rekurs, po edhe ato që janë bërë do hiqet dorë. Domethënë edhe për statusin e punësit civile gjithë me radhë. Pastaj kemi çështjet që janë çështje administrative, domethënë nëse inspektoratet ndryshme kanë vendosur gjoba, edhe këto gjoba nuk janë mbledhur për një afat caktuar ose për një kohë caktuar që është prej 2 vitesh, atëherë mendojmë që ne do ngrem një grup puni i cili do të vlerësojë të gjitha këto procese gjyqësore që lidhen me akte administrative dhe do vlerësojmë për të hequr dorë nga ose për të shfuqizuar këto akte administrative, si rëdhë edhe pushimin e gjykimit. Domethënë janë disa masa shumë të rëndësishme që ne mendojmë të lehtësojmë fluksin e madh që është në gjykatat të këtyre çështjeve gjyqësore. Gjithashtu neve do vlerësojmë edhe zgjidhjen e marrëveshjeve të gjithë çështjeve që janë me organe shtetërore. Në rast se kemi një çështje që është me organ shtetëror, që ku organi shtetëror është palë paditur, atëherë ne do ulemi me palën tjetër dhe do kërkojmë zgjidhjen me mirë kuptim të kësaj çështje, duke marrë dhe masa konkrete nga organet shtetërore dhe administrative për të zgjidhur këto probleme. Ka bërë përshtypje që do kemi një shkrije të gjitha atyre që janë inspektoriatet në një. Si do funksionojë kjo? Ky është variant, ky është varianti që kemi propozuar, do kemi një inspektoriat qendror dhe do kemi 3 shtylla kryesore të inspektimi. Ky do jetë një inspektoriat duke bërë shkrirjen e të gjithë inspektoratëve në një të vetëm, por me inspektor të ndryshëm për fusha të caktuara. Ne bëjmë të mundur që të kemi standardizim të gjitha procedurave të kontrollit dhe rritjen e cilësisë kontroli. Do kemi një organ administrativ ankimi që bëhet brenda kësaj strukture dhe kjo bën edhe kontrolin më të mirë të gjithë procedurave të inspektimit në territorin e Shqipërisë. Nuk do kemi më 13 inspektoriate se janë tepër, edhe nuk janë efektive për atë çka duhet bëjmë, por do kemi një inspektorat qendror me 3 shtylla kryesore kontroli. Edhe për te pika parë që e lash për gjysëm që doja ta vazhdoja, ne mendojmë të rikonceptojmë edhe një pjesë të kodit të procedurës civile. Urdhrat e ekzekutimit nuk na kuptojnë në gjë teknike. Për shembull, një kompani ka një faturë tatimore, e cila përbën urdhër ekzekutimi. Nuk do i drejtohet me gjykatës për përmbushjen e këtij detyrimi, por do i drejtohet noterit. Dhe është noteri funksionari publik ai që do bëj lëshimin e urdhrit të ekzekutimi. Kjo do shkurtoj kohën për ofrimin, për marrjen e shërbimit nga qytetarët. Sot në përgjukata kjo zgjat minimalisht 3 muaj dhe maksimalisht ka dhe me vite që bizneset dhe qytetarët presin për lëshimin e urdhrit ekzekutimi, me lëshimin nga noteri kjo do të shkurtohet në një javë dhe maksimumi 2 javë. Dhe do të heqë nga syrtarët e gjykatave mbi 10.000 çështje në vit. Ne mendojmë që stokun për 114.000 dosje që kemi sot në sistemin gjyqësor, të cilat janë pashqyrtuar ende, me masa që do marrë Partia Demokratike, në qeverisje do heqi minimalisht
25 deri në 35% të gjithë këtij stoku, duke hequr nga dyert e gjykatave. Duke hequr këtë stok nga duart e gjyqtarëve, ne mendojmë që gjyqtarët do kenë më shumë kohë dhe hapësirë për të gjykuar më shpejt ato çështje që janë të rëndësishme dhe kanë vlerë për qytetarët. Dhe nuk do kemi më këtë pritje kaq të madhe me vite në dyert e gjykatave, por do kemi një sistem gjyqësor më eficient dhe më të shpejt, sepse fund ditës drejtësia do të jetë e shpejtë që të jetë efektive. Ka bërë përshtypje edhe pjesa e pronarëve, ose ish pronarëve, po që janë pronarë të cilët kanë humbur tokat gjatë 7501-shit, diktatura, por edhe gjithashtu zaptimet gjatë 30 viteve. Do të bëhet një kompensim i plot dhe ndoshta në para dhe në terren, apo jo, fizikisht. Po, ne do të bëjmë pasqyrimin total në hartë digjitale të gjithë vendimeve të komisionit, kthimit kompensimit pronave, së pari për gjithë ato territori që janë bosh dhe janë në pronësi të shtetit dhe mund të kthehen fizikisht, do kthehen më njëherë fizikisht të ish pronarët, pa u marrë me procedura të ndërmjetme, duke vlerësuar vendimin dhe kthimin aty ku është e mundur. Në rast se nuk është e mundur, do bëhet kompensimi me një pronë që ish pronarët, ose se nuk do të përdorur edhe termi ish pronar, me të drejtën për të qenë korrekt, po pronarët, të cilët janë i hequr drejta pronësis në mënyrë pa drejt nga sistemi komunist, do të kompensohen me një pronë ndiku tjetër që është përsëri pronë shtetërore dhe për cilën të japin pëlqimin, dhe në rrasë e kundër, në rrasë e ata nuk duan kompensimin fizik, do marrin kompensimin monetar. Kompensimin monetar do bëhet me vlerën e tregut, me vlerën aktualet pronës, dhe do të subvencionohet nga bonot që do të lëshoj shtetit shqiptar, të cilat do të jenë në vlerë të plot, por pronarët nuk mund të tërheqin të gjitha të shumë financiare me njëherë, ato mund të tërheqin vetëm 20% të kësaj vlere në vit. Çka do të thotë që pronarët i kanë vlerën e kanë të garantuar në bank me bonot shtetërore, por ata nuk mund të tërheqin të gjithë shumën për njëherë. Kjo do të bëjë mundur edhe investimin e shumë edhe kapitali shumë të madh të pronarve dhe këtyre vlerës kompensimit për ta futur përsëri në treg, por shteti shqiptar zgjidh një herë për gjithmonë këtë borx të madh që i ka kësaj shtresë, sidomos Partia Demokratike që i ka një borx të jashtëzakonshëm. Kjo është një zgjidhje që mendojmë që do të jetë një zgjidhje e përhershme dhe përfundimtare e kësaj çështje. Kurse pasqyrimi i të gjithë vendimeve të komisionit të kthimit të kompensimit pronave në një hartë digjitale, për të parë nëse aty ka mbivendosje ose ka harta të vendosura në mënyrë të jo të përdrejt, pasaj do krijohet një program shumë herë me detajuar se si do jenë hapat konkret që Partia Demokratike do ndërmarri. Por në terma të përgjithshëm do jetë fokusi në kompensimin në natyrë, aty ku i takon pronarit, ku është toka e lirë dhe pronarit do marri tokën e ti, kompensimin në fizik atje ku është e mundur dhe pronari i jep pëlqimin për ta marrë, dhe kompensimin financiarë me bonot shtetërore që diskutuam sipër. Një tjetër element që dua ta sqarojmë pak është shkrija policive, ose më saktë varësia e tyre do shkojë te bashkitë dhe do krijohet gjendarmeria apo jo? Patjetër. Ta sqarojmë pak këtë pikë. Ne jemi të fokusuar që me decentralizimin e pushtetit vendor. Edhe normalisht duke decentralizuar pushtetin vendor, ne duam që pushteti vendor të ketë ato kompetenca për të cilat janë thelbësore dhe janë në shërbim të qytetarëve. Policia që ne mendojmë që do të jetë një shërbim komunitar, policia e rendit, ajo që do merret me ruajtjen e qetësisë publike dhe me gjitha veprimtaritë e qytetarëve, do jetë në varësitë bashkisë dhe do jetë në administrim të pushtetit vendor. Ndërsa gjandarmeria kombëtare do jetë policia kriminale, po e themi, ajo që do merret me krimet e rënda dhe do jetë në një strukturë specializuar dhe do jetë në rang kombëtar. Dhe kjo do jetë një polici shumë specializuar që të merret me hetimin e rasteve të rënda të kriminalitetit. Ndërsa për gjithë rastet e tjera për të kriminalitetit dhe ruanin qetësisë publike, do jetë policia normale që do jetë policia në varësi të bashkisë dhe të pushtetit vendor, po normalisht në bashkërendim edhe me organet e pushtetit qendror të rendit dhe të Ministrisë së Brendshme. Patjetër që kjo do jetë një hap cilësor për decentralizimin e pushtetit dhe për ardhin e shërbimit të qytetarëve aty ku është më nevojshme, dhe në hap të dytë garanton cilësinë dhe efektivitetin e hetimeve të rasteve më të rënda kriminale. Duke pasur një trup të specializuar të gjandarmërisë, ne mendojmë që
domethënë zbulueshmëria dhe kapja e autorëve të veprave të rënda do të rritet dhe do jetë një nivel më të lartë. Kjo mendojmë që do rrisë edhe cilësinë e hetimeve dhe do lehtësojë punën e prokurorëve dhe gjykatave në dhënien e vendimeve penale. Indrit, dua dalim pak nga programi, pasi folim për pjesën ligjore, e kam diskutuar edhe me ekspertë tjerë aspekte që lidhen me shëndetësinë, por edhe pjesë që lidhen me ekonominë. Kalojm pak tek një çështje e rëndësishme që pritet të marrë zgjidhje javën që vjen. Pra çështja e vulës, që është bërë edhe një lloj telenovele ka të paktën 2 vjet, do marrë zgjidhje cilat janë informacionet. Pra do kemi një vendim, beson ditën e hënë apo jo? Unë shpresoj që do marrë zgjidhje shumë shpejt. Ne jemi përgatitur për datën 11. Të bëjmë të gjithë parashtrimet dhe pretendimet tona. Ne mendojmë që gjykata e apelit do të marrë një vendim bazuar në detyrat e lëna nga gjykata e lartë dhe ky vendim do të jetë një vendim përfundimtar. Në fund ditës gjykata e lartë i ka kërkuar gjykatës apelit që t'i japë një vendim përfundimtar dhe një zgjidhje të përhershme të kësaj situate duke mos e justifikuar të zgjatjen në afatet e kalendarit grek të kësaj çështje. Më në fund se telefonin ka ardhur fundi. Në datë 11 shpresojmë që të jetë dhe seanca e fundit dhe Partia Demokratike të çlirohet një herë përgjithmonë nga ky kompleks dhe nga kjo telenovela e cila në fund të ditës nuk i shërben kurrësi as demokratëve dhe as qytetarëve shqiptar. Kjo është një lajm i mirë dhe është një lajm që shpresoj të vlerësohet njësoj me të njëjtin pozitivitet si nga ana jon, por edhe nga ana e palëve të tjera të interesuar në këtë proces. Ne kemi përthirë që ditën e parë që ka dalë data për shqyrtimin e kësaj çështje, madje që kur ka dhënë vendim gjykata e lartë, që të gjitha palët të pranojnë vendimin e gjykatës së apelit. Kjo do të jetë zgjidhja është ndjerën e dinjitetit të cilit për ne, që ne të pranojmë vendimin e gjykatës së apelit, që të jetë një vendimmarrje përfundimtare dhe shqiptarë dhe demokratët shirojnë një herë mirë nga gjithë kjo, po them, situatë jo normale dhe që nuk i shërben në fundit të sasë qytetarëve shqiptarë pas demokratëve. Ju do pranoni çfarë lloj vendimi t'i japë gjykata apo jo? Patjetër. Edhe nëse do jetë kundër jush, po them. Ne do respektojmë vendimin, ne nuk me edhe siç e keni vënë re gjatë gjithë kësaj periudhe, ne nuk kemi diskutuar dhe nuk kemi folur lidhje me vendimarrjet e gjykatave. Ne kemi respektuar vendimarrjet e gjykatave. Ne pa pas vendimarrjet e gjykatave që thotë quajmë vetëm një vendim, nuk respektojmë vendime të tjera. Megjithsesi. Tani ne ka pas vendimi i gjykatës kushtetuese për shembull që nuk kanë planuar kërkesën e Partisë Demokratike për rastin e emigrantëve. Po. Që veshja me Itali. Në vlerësimin ton ishte një vendimarrje e cila binte ndesh me vetë një vendimarrje më pas në gjykatës kushtetuese. Por prap nga ana jon nuk u diskutua kjo. Ne mbajtim një qendrim korrekt, tham, ne mendojmë që kishim drejt në ngritjen e kësaj kërkesë padije, gjykata kushtetuese nuk e vlerësoi, por është në derën e gjykatës kushtetuese, por ne nuk diskutojmë lidhje kurrë me një vendimarrje gjykatës kushtetuese ose të ndonjë gjykate tjetër. Prandaj ne kemi vendosur që të respektojmë vendimarrjet e organeve drejtësisë. Është një pushtet tjetër që nuk varet nga politika. Është një pushtet tjetër që do besueshmëri, do garanci për të funksionuar, të jetë dhe i pandikuar nga flukset dhe nga trysnit politike. Sa më i lirë të jetë ai pushtet për të funksionuar dhe për të marrë vendimarrje, aq më e mirë do jetë shoqëria shqiptare. Prandaj ne kemi zgjedhur që patjetër të respektojmë vendimarrjen e gjykatës. Ndërkohë më mbrin shumë pyetje në rrjetet sociale, më sa duke po na ndjekin shumë njerëz, harruam një element të rëndësishëm, por që ndoshta lidhet me ndonjë zyrë me marrëdhënien me jashtë në Partinë Demokratike, por gjithsesi un po ta bëj pyetjen, një premtim i zotit Basha ishte heqja e vizave me SBA-t. Ndërkohë, po më vjen pyetjet, po të jetë ka që letë pëse se bënë qeveria? Sepse qeveria ka gjysmën e ministrave në burg. Si do e bëjë qeveria? Ka zërës kërë ministrin arati. Do e partijet demokratike që do të bëjë këtë... Po partijet, shko. Që ose do fitoj zhjet edhe njëherë. Vitin qeveria. Sot kemi, në që ose sot kemi një... Ta serën pak të pikë. Ja, po jo them. Heqja e vizave me Shtetet Bashkuara të Amerikës do patjetër që ka nevojë për garanci politike, po institucionale, që do të thotë. Në rast se neve kemi një qeveri të përgjeshme, e cila lufton krimin dhe korrupsionin me të njëjtat standarde që kërkon partneri jon strategjik në Shtetet Bashkuara të Amerikës, atëherë nuk besoj dhe nuk mendoj që do ketë asnjë pengesë që Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilën ka konsideruar një aliat shumë të rëndësishëm në të gjithë të rajonin tonë në Ballkanin Jugperëndimor, të kenë një kufizim të tillë për popullin shqiptar. Në rast se ata do kenë një qeveri e cila lufton me të njëjtat filozofi ose me të njëjtën intensitet krimin organizuar dhe korrupsionin, siç ata e kërkojnë
dhe ata e bëjnë në politikën e tyre të brendshme, mendoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do jenë në të njëjtin standard për të dhënë mundësinë për liberalizimin e vizave. Dhe kjo është impenjim i liberalizimit demokratike. Ne do plotësojmë gjitha kushtet e kriteret që ata vendosin politike, po edhe sigurisë, dhe normalisht nuk ka asnjë pengesë sepse në fund ditës ata janë aleati më i madh i popullit shqiptar. Ata me të vërtet mund mos jetë në një moment caktuar aleat të kastës politike, por janë aleat më të mëdhenj të popullit shqiptar. Edhe sot ne kemi një majorancë e cila sulmon hapur institucionet e drejtësisë, ngrenë një komision për mbikëqyrjen e organeve të reja drejtësisë. Edhe ju e keni parë që siç ka ndodhur prej dy javësh që kur u bë rezoluta komisioni anëtar të komisionit nuk kemi asnjë reagim nga strukturat ndërkombëtare ose nga aleatët tan strategjik, as nga Mbretëria e Bashkuar, as nga Parlamenti Evropian, po as edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo do të thotë që ne sot kemi dy palë të cilët janë bërë bashk për të dhënë një goditje. Dhe komisioni i themelimit, pra, beson që do jetë pjesë e këtij komisioni? Ka qenë pjesë e një marrëveshje të mëparshme që në dhjetor të vitit 2023, ku përfundimisht nga majorancë u njoft zoti Bardhi, sekretari i grupit parlamentar, ju dhan ato, domethënë ju hodhi syve me dy komisione parlamentare, majoranca mori amnistinë ashtu siç e kërkoi dhe që pati kundërshtimin ekstrem të Partisë Demokratike, e cila nuk pranoi në asnjë rast të jetë pjesë e amnistisë. Ishte pjesë edhe reforma për ndryshimin në ligjet e reformës në drejtësi. Zoti Basha ishte i pari që e lajmëroi apo jo në janar të 2024-s, kur gjithë të tjerët nuk e kuptonin se çfarë po thoshte në konferencë për shtyp, nuk kishte asnjë informacion, asnjë ide dhe asnjë diskutim të mëparshëm nga radhë e majorancës të një projekti të tillë. Zoti Basha doli në konferencë për shtyp dhe demaskoi dhe tha që ka një përpjekje nga majoranca për të bërë një komision të tillë, dhe rezultoi që kjo përpjekje ka qenë një negociat midis zotit Çuçi dhe zotit Bardhi për të bërë një negociat të madhe politike. Megjithëse jemi te kjo pjesë, një ditë më parë në seancën e kaluar parlamentare u përjashtuan në grupi parlamentar një pjesë e deputetëve që janë te zoti Basha dhe u futën disa deputetë tjerë që ishin përjashtuar nga ju më herët, por përjashtimi ishte vetëm zoti Berisha. Me një komente për këtë. Shiko, ne qendrimin ton lidhje me veprimtarinë e zonjës Nikola e kemi të qartë, ajo ka shkelur rënd rregullore në Kuvendin e Republikës së Kipris. Nuk ka Lindita Nikola, nuk mund të jetë as Lindita Nikola dhe as ata që kanë për zemër zonjën Nikola që e quajnë si lidere të re të rithemelimit, që të vendosin në lidhje me kush është pjesë e Partisë Demokratike ose jo. Lindita Nikola nuk mundet të mbaj kryetar grupit të Partisë Demokratike një person që nuk është antar i Partisë Demokratike, me vendim të partisë. Por kë e keni këtë? Zotin Bardhi, është përjashtuar me vendim të kryesisë Partisë Demokratike. Siç janë përjashtuar një numër i madh deputetëve të tjerë që nuk janë pjesë e Partisë Demokratike. Unë nuk e kuptoj me çguxim e bën, dhe ku e gjen guximin e madh që arrin të marrë vendimarrje në lidhje për linjën politike të Partisë Demokratike, qoftë do t'i mbaj kryetar grupit, të bëjnë një grup tjetër, të bëjnë çfarë të duan, por nuk mund të quhen grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Kjo është e qartë. Dhe kjo nuk ka sens logjik. Po më që kjo telenovela ka zgjatur kaq shumë, le të zgjasë edhe 5 ditë, sa të mbaroj dhe gjyqi dhe pastaj Lindita Nikola. Unë shpresoj në rast se vendimarrja e gjykatës do jetë ajo që unë mendoj se do jetë, dhe kam bindjen time personale se si do jetë, sepse ditë lexoj dhe arsyetoj në lidhje me detyrat që ka lënë gjykata e lartë dhe orientimin që i ka bërë gjykata e lartë gjykatës apelit, mendoj që zonja Nikola duhet të kthjellohet mirë në leximin e ligjit. Dhe në çdo ditë më shumë është vazhdim i kryerjes së një vepre penale. Edhe një pyetje të fundit, Indrit, organizimi si po shkon? A jeni gati për zgjedhjet parlamentare të 2025-s dhe a ka hapësirë për bashkëpunim ose për afrim të deputetëve që mund të jenë të zhgënjur nga zoti Berisha dhe rithemelimi? Kam vërejt disa që kanë pak nëjësi, i kanë shpërur dhe hapur. Shiko, ne, si që kemi referuar gjithmonë, edhe kemi qenë shumë të hapur edhe në media, kemi thënë që
nuk kemi probleme dhe komplekse me askën nga demokratët. Nuk është betejë demokratësh kjo. Është betejë dy botësh të ndryshme, dy filozofish. Është filozofia berishiste në një anë, e cila përfaqësohet nga zoti Sali Berisha, që në fund të ditës qytetar shqiptar e kanë të qartë se çfarë përfaqëson. Kemi dhe një filozofi të shërbimit dhe nevojës për të shërbyer qytetarëve shqiptar. Tishte për zgjidhje hallesh personale, nuk do kishim këtë betejë. Do ishte prapë zoti Basha kryetar, ata do i përgjigjeshin gjithë zotit Basha, qoftë zoti Basha do kishte marrë një vendimmarrje për interesin e vetin. Do i kishte aty mbas derës zoti Basha. Nuk linin ata tyje te dera zoti Basha, se ishin ata. Qoftë zoti Basha do merrte një vendimmarrje tjetër për interesin e tij dhe jo për interesin e demokratëve, do i kishin aty, do ishin aty prapë garda pretoriane e Lulzim Bashës kanë qenë ata, ashtu do ishin prapë. Dhe ta keni bindje këtë. Ne jemi, kjo është një ndarje e madhe filozofike. Është një ndarje midis interesit qytetarëve dhe interesit të një grupi të vogël njerëzish të cilët duan që me çdo kusht të jenë prapë deputet. Ne kemi me përcaktimin non grata. Se këtu thonë është vetëm non grata nga shtetet bashkuara, jo, mar jo, është nga Mbretëria e Bashkuar. Se duhet përmendur gjitha gjërat siç janë. Kanë dhënë faktet, kanë dhënë arsyet që kanë thirrë vet. Shumë mirë bëri që i nxori dhe vet. Se po dalin edhe nga gjyqi që ka hap. Tani. Se deri dje thoshë nuk ka asnjë provë, nuk ka asnjë fakt, nuk ka asnjë pretendim, asnjë dolën këto nga Mbretëria e Bashkuar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një politikë tjetër që nuk i nxjerrin, është diskutimi i tyre. Por ne nuk mund të kemi 10 qendrime në lidhje me një fakt. Qofse ne themi që non grata Qifra Kipi është Edi Ramës, non grata Tom Ndoshi është Edi Ramës, non grata e Banjush Dakos është Edi Ramës. Edhe këta nuk do të jenë politik, se janë non grata. Nuk mund të themi tani që ky që shijoni është çik më ndryshe se shijoni. Tani në politik do të jesh o i vërtet me qytetarët ose duhet merresh me politik. Domethënë, pirojetat hipokrite të një politike të shfazuar duhet marrin fund në konceptin tim në Partinë Demokratike pikë së pari, se çfarë bën pastaj majoranca është punë e tyre, po në Partinë Demokratike duhet marrin fund. O do jemi sinqerë dhe drejt për drejt me qytetarët ose s'kemi për qënë kur alternativë qeverisë. Njësef, a falemderit, kënesi që t'ishtë në Studio Live. Kënesi jem. Mirë pasaj intervjisë është momenti për të shkuar në reklama, këthejmë pas pak do flasim për zonat e lira ekonomike në krye qytetë.